Auditori Astrid Bloca gjatë bisedës përmes telefonit kishte thënë se punën në federat e kryente pas orarit të punës. Në çfarë orari jeni në federat? Po me orarin pas orarit, jam vizator, në orar shkurtuar. Po me qenë se në pas orarit punës edhe dhe kinder, po ne po. Po, po se në kontrat nuk ishe specifikume në çfarë orari punani, veç që i më bëni në vizator në javë. Po dhe e pa jo, kë nëse kanë në kontrat të vejgo në zirët auditorit, ajo është të kuptushme edhe që është pas orarit punës edhe të fundjavë. Edhe nga Federata e Taekwondo-s, në një përgjigje me shkrim, kishte thënë se të dy zyrtarët punën e kryejnë pas orarit zyrtar në ZKA, pra pas orës 16. Sekretari i përgjithshëm dhe zyrtar financiar punët që ndërlidhen me federat i kryejnë pas orës 16 dhe gjatë fundjavës, pasi që të njëjtit kanë marrëdhënie të rregull pune në zyrën kombëtare të auditimit. Drejtori përgjithshëm në ZKA thot se çdo angazhim i zyrtarëve të tyre bëhet jashtë orarit të punës. Po, thash më parë se Komisioni Etikës ka përveç Komisioni Etikës dhe Mesirës, përveç funksionet të vetë këshillë dënës, ka dhe funksionet vetë mërnëtërus dhe raportus. Komisionin në fjalë lëshon rekomandimet bi bazë në kërkesave për punë jashtë orarit të punës, kështu është vendosur shprehimisht në kodin tonë të etikës. Çdo angazhim i punësve tanë do të jetë jashtë orarit të punës, dhe të mbrojë reputacionin dhe të mos bie në dash me dispozitat e ligjit për parandalimin e konfliktit të interesit në ushtrimin e funksionit publik. Ndonse Bloca, ZKA dhe Federata thonë se angazhimi i auditorëve ishte jashtë orarit të punës, faktet e tregojnë të kundërtën. Betimi për drejtësi ka siguruar komunikimet elektronike të auditorit Astrid Bloca gjatë kohës sa ishte sekretar në Federat. Në 100 emailet e fundit të dërguara nga Astrid Bloca si sekretari Federatës së Taekwondo-s, 57 prej tyre janë dërguar brenda orarit 8:16, pra orarit zyrtar në ZKA. Në mesin e punëve të kryera në Federatë, gjatë kohës sa ishte në zyrat e ZKA-s, Bloca kishte komunikime ndërkombëtare, kishte dërguar proces verbalet, përgjigjur kërkesave, ankesave, dërguar ftesa për takime e tjera. Betimi për drejtësi nuk ka pasur qasje në emailin e auditorit tjetër Alban Beka, pasi ai kishte shfrytzuar emailin personal për kryerjen e punëve në federatë.